Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka siguruar mbështetjen thelbësore të Turqisë për aspiratat e anëtarësimit në NATO, megjithëse presidenti amerikan Xho Biden është shprehur se nuk mendon se mesantarëve të aleancës kishte unanimitet për një anëtarësim të tillë, përsa kohë Rusia vijon agresionin e saj në Ukrainë. Nga Stamboli, ku u takua me homologun Recep Tayyip Erdogan, Zelensky përshëndeti përparimin gjatë bisedimeve dhe tha se ishte mirënjohës Turqisë për mbështetjen dhe integritetit territorial dhe sovranitetit të Ukrainës. Besoj se së bashku mund të bëjmë akoma më shumë duke shpëtuar jetë dhe duke mbrojtur qëndrueshmërinë, tha Zelensky, që gjithashtu bëri të ditur se në Stamboll kishte nënshkruar një sër marrëveshjesh të prodhimit të mjeteve ushtarake, përfshi edhe prodhimin e dronëve, dhe tha se kishte ftuar Turqinë të bashkojë rindërtimin dhe transformimin të Ukrainës. Ndërsa ri përsëriti thirrjen për negociata paqe mes Ukrainës dhe Rusisë, Erdogan u tha gazetarëve gjatë një konference për shtyp me Zelenskin se nuk ishte dyshim se Ukraina meritonte anëtarësimin në NATO. Presidenti turk gjithashtu u shpreh se do të informonte personalisht Vladimir Putin për negociatat më të fundit, kur presidenti rus të vizitonte Turqinë muajin e ardhshëm. Kjo do të jetë hera e parë që Putin do të udhëtojë jashtë vendit që nga fillimi i pushtimit të Ukrainës. Kohët e fundit Zelenski ka shtuar përpjekjet për anëtarësimin e vendit të tij në NATO, ndërkohë që javën e ardhshme në Lituani mbahet samiti i udhëheqësve të vendeve anëtare të aleancës. Por sipas SBA-s, një anëtarësim i tillë nuk do të ndodhë gjatë atij samiti. Kryetari amerikan i sigurisë kombëtare Jake Sullivan është shprehur se Kievi ende ka hapa për të ndërmarrë para anëtarësimit.